silent and tells the conscience of the histories, the art, and the bookers that she bring. Sepse kjo tokë e bukur që quhet Shkodër, i kanë zjarrë këto njerëz, këto artistë të jashtëzakonshëm. Është një moment i cili edhe mua më lën i grin pa fjalë. Por ajo çka unë du me thanë, është që arti dhe artistat për ato që besojnë të kjo gjahë, edhe janë shumë të të vazhdojnë, të jenë të thmonë më atë shumë, është një port e bukur në qiellë, është një tempu, është një tempu ku hynë e dalin njerëz të jashtëzakonshëm, të zbukës. Ja ty për parë, edhe një prave. Do t'a mësoj dhëtë mami? Do t'a mësosh. Po ja, një, dy, tri, mbrapa, dy për parë, një mbrapa. Kështë aja derë ku kalon hynë e bukura jeton, aty është një zonë, aty është një nanë, por për mu është gjithmonë një vajzë e vogël, e freskët, e bukur, e jashtë zakonshme. Roza Aragnosti. Është një emocion i madh, edhe një gëzim i madh, që sonte do të kaloj këtë orë të bukura këtu në Shkodër me ju së bashku, ku kam kalu fëminin time, rinin time, ku kam marrë dorë trokitit e para, dhe desha ta që u përshëndes me disa vargje ta filloj në fillim para se të them ato që thonë pjarëri. Është një qiell që na bashkon. Është një gjuhë që na bashkon. Është një tokë që e duam të tanë. Është një vend që e thrasim na. Bukë e krypë e zemër ka për herë. Kjo Shqipni, kjo Shkodër me balë në erë. Qyteti im jeti. Qyteti im jeti. Qyteti im jeti ju të gjithë. Është të Shkodra mbarë. Për ne aktorët, fjala është e parë. Dhe për ne shqiptarët, fjala dhe gjuha ka pas shumë rëndësi. Dhe Shkodra ka e pas kolos të mlej që kanë kontribu jashtë zakonisht për gjuhën Shqipe. Për alfabetin Shqip, që nga fishta, mjeta, frashri, dhe unë desha të bëj në nërim gjitha tyre, sepse për para Kongresit Manastirit, erdi dhe pambarësia Shqipërisë. Të shkruajmë gjuhën tënë, kombin të ndritojmë, gjithë shështë dhe që ka qënë nga dalës të mësojmë. Pashidhni që gjuhën mirë, sa shije ka dhe hije,
që bukur dhe e lirë si gjuhë perëndie. Por si kana e zogut verës që valson glerim të prillit, por si amli fladi erës që lëmon gjitë të rëndafilit, por si vala e bregut tetit, por si gjama e rëfez gjetare, por si oshtima një tërmeti, një ashtu ashtë gjuha jonë shqiptare. E falem ty, o gjuhe fisit tim, siç nuk i falem as një perëndije. Të falem ty, nënë dhëmshëm, dhe grua gur, ju që me shtatë ngritet mur, ju mbrujtet dhe mbrojtet gjërë në varë, gjuën e shi besime dhe sarë, për miza që lëshon bëllbyli, gjua shqipe më shëngullon, për një erë që më nëpë zëmyli, pa da semërën më ngurtlon, nër venët tjera, nër fiset tjera, ku e shko jetën tash samot, veç për ty mre zemra e mjera e prej malit derdi lot. Dhe u lodha duke bërë monolog dhe dialog me veten, po e shof që nuk është momenti që unë t'lasa gjatë për karjerën time, për njerëzit cilët kam punuar, edhe do të arruj për një herë tjetër, sepse ritmi duhet të vazhdoj dhe unë nuk duhet të bëm penges në emocione, në spektaklin që të vazhdoj. Po, unë duhet të jem mirë njose, këti qyteti, ku kam qeshur, ku kam qarë, ku kam marrë dur trokitit, ku njerëzit e mirë më kanë përkrahun në mënyrë të mrekullueshme që nga shkolla Nocmazi, shtëpia Pionerit, shtëpia Kulturës, teatri i ri, me gjitha artistë të shkëlqyer, regjisor, kompozitor. Dhe më vjen mirë, duhet ta përmend, sepse unë e kam filluar në teatrin e ri dhe shqyr që teatri po rikonstruktohet. Dhe shpresoj që i malli Fadil Kraja të bëjë dhe një pjesë të re në teatër kur të inaugurohet. Sigurisht që jeta nuk ka vetëm të bukura, ka dhimbje, ka po kjo është edhe e bukura. Qyteti Shkodrës, e kam thënë edhe një herë tjetër, është si Napoli për Italinë, sepse është qyteti artit. Shumë qytetet Shqipërisë kanë specifikën e tyre, ku unë mendoj që Shkodra i ka dhënë atë shumë, jo vetëm Shkodrës, ajo është vlerë kombëtare, mrena dhe jashtë vendit tonë. Ka vlerë atë jashtë zakonshme, dhe shpresoj që do të marrë një hovë të ri, dhe unë sonde du t'japë një gjë pozitive, një gjë inkurajuse, sepse gjithmonë jeta ka, i ka të gjitha brënda, ama duhet dominoj e mira, si që thot nën Tereza e madhe dashuria. Dhe jemi të lumtur që në këtë moment ju mëll procesi nën Terezës për lumturimin e saj. Ka që më tjerë zakonshme. Për ne si popull, kur tha një që edhe qielli do flasë shqip. Dhe nën Tereza duhet lexoj diçka të nën Terezës, e cila thot ç'është jeta. Do më falni të vëjsyzët, se më duket është më shumë kuptim. Sigurisht që ajo i ka folë shumë dashurisë dhe në pas të asaj dashurie dhe në besimit të Zoti, se njëri du të besoj diçka që të bëj vepra tjerë zakonshme. Po ajo i shërbej gjithve, pa dalim feje, krahinde, i tere, në gjyre, komësie. Ajo ishte një mrekulli dhe gjithë këto e bëri në veprim. Pra dashuria në veprim, jo me fjalë. Jeta është një shans, kape. Jeta është e bukur, adhuroj. Jeta është bekim, shijoj. Jeta
është ëndër, bëjë realitet. Jeta është sfidë, përballoje. Jeta është detyrë, kryeje. Jeta është lojë, luaje. Jeta është e çmuar, kujdesu për te. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është mister, zbuloje. Jeta është premtim, mbaje. Jeta është trishtim, kaloje. Jeta është himën, këndoje. Jeta është luft, përballoje. Jeta është jetë, mbroje. Gjëra që mos haroj se është edhe mosha për të vetën. Jam shumë e lumtur, them drejtën, që jam këtu, jam e bekuar, mund them. Dhe uroj që i të vazhdojnë dhe të thëdojnë për gjithë figurat, se ka kaq shumë. Dhe i thash unë, kjo gjë thash do t'ju zgjerë edhe probleme, sepse do t'kaloni njerëz dhe njerëzit janë sensibël. Jo sepse po kam dëshirë, kontributin e tyre, emocionet e tyre, qytetit, i duam. Po shpresoj se do jenë zëmër gjërë, mirë kuptus në këtë drejtim. Karriera ime ka filluar në mas që i kaluava gjithë fazat, duke marë që në shkollë, çmimin e parë, si këngëtare, pastaj baleti në Shpinë e Pionerit, me mësimin e pyllit. O lejlek, lejlek i shkreqat ka gjithë, vaj me det, krahi i thort ashtë ka me dhem, es po mund me dzanun vend, fëmi qerdën ma shgatrun, edhe krahun ma ganun. Pra unë i maj men, më janë fiksu, fminia nuk arroat. Pra na ju në gjitha pasuri që kam, gjitha to emocione, nga të gjitha to njerës, unë i marrë me vete në qëto film, në qëto qytet, mjapin frimzim vazhdimisht. Këte nuk e tham me fjallë, unë kam marrë shumë randë Shkodër, kam dhënë shumë pak intervista, po të i, unë vi shpesh në Shkodër, po jo për probleme së tushë artistike, nuk kam ardhur, kam ardhur herë në fundit para një viti, edhe unë i uroj, kam pa shfaqjen e fundit që jam lumturu në Tiranë, veprën e Martin Samajt të Bardh Smajës, të cilin e kujtoj me ndërim. Edhe i uroj gjithë artiste që ju prit kaq bukur, 5 minuta, ama shumë kishte durdërkitje pa mbarim, do më thamë. Dhe thash, janë rolet e para, ku në ranërijes, roli serios, dhe kam fillu me estrade në fillim, duke kënu një parodime, qenë që edhe kërceja dhe këndoja, edhe pastajt e Nora Kelmenit, Shtat Shaljant, Trumbetjerja, me artist, me regjisor, me Andres Kamjetu, i Les Shlaku, të gjithë, se tashtim, nuk më vinë këte moment, sepse thasht nuk do përmendje emra se kam atë shumë dhe të gjithë, dhe më thande, që nga artistët, që nga elektricistët, që nga fonistët, që nga rekwizita, që nga piktorët ekzekutus, është punu me një dashuri të jashtë zakonshme, mu më kanë dëru shumë dashuri. Big Pepa ma kishtë në gjithur e emrin Cocë, dhe asë kisë më thirë të rosë, sepse unë e fillova shumë e vogër, sa jo vajza nosha dhe më përpara, sa jo vajza që doli dhe këndoj. Kjo është një tradit me i fjallë, nuk është rasishme, po sepse është geni brana. Unë i falem Zotit, i falem prindve të mi, që më dhanë talentin dhe u përballova dhe arrita me shumë punë, me shumë përpjekje, me shumë dashuri arrita deri këtu ku jam unë. Po, unë Shkodër, me gjithse, me filmin Toka Jon, unë jo edhe tim shoq. Po në Shkodër ama, jo në Tiranë, Shkodër. Shkodër Kosan. Edhe ai bilmbëri dhe një poezi. Më e bukur arrozin, lule bjeshkën e lëndin, bore re në majë malit,
ëndra, shqëndra e çdo djali, thot, kur të pash në fushqel, flok mrapa bukle mlel, sa gëzim frige u ti, a je njeri, thot, a je hyni. Jam malcor nga bregu jonit, thot, jam sterni pipira gjonit, jam poete, jam usta, s'njof rival, s'pyës për ta, thot, zjarri që më drejt në gjit, do të andes, thot, edhe te këti, le të ndizemi të dy një pirat, një hyni. Kjo është hera e parë që unë thash disa vargje nga këtë. E bëra këtë, jo për të regu, po për thënë sepse jam aqë sinqert me ju dhe aqë vërtet. Dhe kam pas fat që kam pas një artist në Karak dhe të dy së bashku jemi përpjekur për të krijuar si në krimtarinë artistike, si në familje, si fëmijë, dhe të gjithë bashku kemi arritë. Për Shkodra vërtet më thotim shoqë, po pse ti ke gjithmonë, ti ke ka gjithë Tiranë? E themon, aty janë, aty është ajo, rënja, aty janë prejnë prindë e mi, prejnë njërës të tjerë, aty kam ato ndjesit më të para, kam zbulu botën, kam fillu do më tanë të bëmë personë. Ta shri, unë nuk e di, Lola, mjaftë më duke si kurus që ata shumë. Nështë ato ju përshëndes me dhe dy poezit tjera, të shkurtra, kuptohet, po unë do të ngrijem kam për aspektin tuj se nuk i bëjt do të kështu. Po shkoj e Liza në mërgim, se vëni nuk më mban, dhe fatin tënë, dhe fatin timë, indan një oqean, rënë darja, sa një malë që nuk ka shokë. Po së ndanë zemrat mushur malë, kur janë të shkrirë tokë. Në vendin tim, e lumë të urmeqë, thesari im, thesarë. Më vjen një sërë nga lartë në veshë, tisë këvesh, o gjyqarë. Shtrengimi dorës të ndë vjenë me mua në ultim. Trokitja e zemërësime mbetë të tu në vendin tim. Robert Burns. Do të mbyllë me një fragment të Vincenz Prenushit. Një bia e zana malit, ju që kjanin det një ideali, e për mys mik të gujare, të ndëroni bien shqiptare. E të i buth me madhe vaj, njat flamur që dora e saj, ditja të shpukur me e qenis, pse dashnia e kishmolis. Mlidhu një tokë, si që bajshin motit, ato bijat e kastriotit, e përhoristi në gaz, e në vaj, roftë Shqipnia e flamuri saj. Kënja Oza, një, dëshë me përfitu, e madhja Rozan Agosta. Lullja, vetëm lullja, dërnë dhe unë. Këtë e përmonë. Një dhurat, e rrë. Në më fanë që kiqi, e rrë. Dë artistë më dhejë. Falim dhe hejtë. Rikolla Rozan Agosta.